Vjoj ndeshjet e futbolit për moshat unë në rang qarku. Mësojmë se ligjënorët e vegjël kanë arritur të dominojnë në ndeshjet e zhvilluara gjatë 2 muajve të fundit. Kopi Çerepi, trajner për ekipin e unën, bën me dije se talentet e rinj janë e ardhmja premtuese për ekipin zyrtar të futbollit të qytetit. Ndeshjet e fundit e ekipit futbollistëve të vegjël i ka bërë me Skënderbeun dhe Vollin Gramozin e Maliqin. Një pjesë e ndeshjeve janë zhvilluar edhe në transfert. Këto ndeshje organizohen për të motivuar edhe promovuar talentin e fëmijëve. Ligjënorët e vegjël janë e ardhmja e futbollit pogradecar, pasi gjithçka është një proces zinxhir duke furnizuar ekipin zyrtar.